Pas plot 3 jave përgaditje, stafi teknik i klubit futbolistik Renova shprehet i kënaqur me punën e bërë në Tetov dhe Jegunovc. Këtë e pohoi edhe trajneri përgjegjës Çati Posmani, i cili tha se ekipin nga dita e shtunë do të vazhdoj përgaditjet në Ohër, ku do të qëndrojnë 10 ditë. Deri tash shkon sipas planit krejt, jemi të kënaqur, kemi pasur fat sepse dhe koha na ka mundësuar të stërvitemi mirë. Faza e parë përfundoi dhe për ditën e shtunë planifikohet të udhtojmë në Ohër. Atje përveç përgatitjeve janë planifikuar edhe 3 lojra të tjera, ashtu që mendoj se të gatshëm do të apresin kampionatin, tha trajneri Çati Posmani. Renova në këtë merkato të dimrit solli 3 përforcime, Besim Adili portier, si dhe 2 futbolistët nga klubi futbolisti Gosivari, Flamur Tajiri dhe Gjihan Seferi, por nëse jepet të rast si Renova mund të angazhoj edhe një sulmues kualitativ. Por në ekipin e Renovës ka dhe futbolist të cilet kanë kaluar të gjitha grupë moshat dhe tani pritet të janë shtyllë skuadrës, si që është rasti me Sajmir Fetaj. Gjatë 10 ditëve në Ohër, Renova pritet të zhvillon 3 ndeshje kontroluese dhe atë kundër ekipit Serbiavor, Pelisterin dhe Sileksin. Në Ohër do të udhtojnë 26 futbolistë.